Ju përshëndes dashur shikues, mirëseerdhët në këtë hapësirë informative të darkës në CNN. Unë jam Loneta Progni. Presidenti amerikan Joe Biden do të mbajë sot, ndërsa me orën shqiptare në orët e para të mëngjesit, një fjalim mbi gjendjen e kombit, i cili nga shumë analistë shihet edhe si një moment kyç për perspektivën e rizgjedhjes së tij në krye të shtëpisë së bardhë. Fjalimi i Biden vjen një ditë pasi republikanët pranuan se Donald Trump do të jetë me gjas kandidati i tyre për presidencialet e nëntorit. Presidenti amerikan Joe Biden do të mbajë sot një fjalim mbi gjendjen e kombit, i cili nga shumë analistë shihet edhe si një moment kyç për perspektivën e rizgjedhjes së tij në krye të shtëpisë së bardhë. Do të dëgjoni presidentin të parashtrojë arritjet historike që ai ka përmbushur për popullin amerikan dhe vizionin e tij për të ardhmen. Fjalimi i Biden vjen një ditë pasi republikanët pranuan se Donald Trumpi do të jetë kandidati i tyre për presidencialet e nëntorit. Ish-guvernatorja e Karolinës së Jugut Nikki Haley u tërhoq nga gara pas disfatës në zgjedhjet paraprake të Super të Martës, duke i hapur rrugën një tjetër betaje mes Biden dhe Trumpit në nëntor. Numri 1 i Washingtonit pritet të shtrijë dorën edhe mbështetësve të Haleyt, por një punë jo të vogël aty duhet të bëjë edhe brenda demokratëve, mes rritjes së pakënaqësive për qasjen ndaj konfliktit Izrael-Hamas. Shqetësimet mbi moshën e presidentit që kanë qenë në fokus të kundërshtarëve të tij do të marrin një përgjigje nga vetë banori i shtëpisë së bardhë. Mosha e ideve të presidentit ka rëndësi. Idetë e Donald Trump janë të 50 viteve më parë. Presidenti po punon për të adresuar kërcënimin ekzistencial të paraqitur nga ndryshimet klimatike dhe për të udhëhequr vendin në të ardhmen. Fjalimi i Biden është një prej momenteve më të rëndësishme në Washington, ndërsa do të përcillen mesazhe mbi luftën në Ukrainë, konfliktin mes Hamasit dhe Izraelit, si dhe mundësisë që Putin ta shtrijë luftën edhe në Europë. E gjithë bota i ka sytë nga Amerika dhe jemi në një moment as pak të qetë, me luftra dhe vatra të nxehta nga do, dhe sidomos në Europë. Përsëri duket se Amerika do të jetë peshorja edhe kësaj here. Çdo analist kur e pyet për atë se çfarë po ndodh në Ukrainë, në lindjen e mesme, në Kosovë apo edhe në Bashkimin Evropian që zhvillon gjithashtu zgjedhjen në institucionet e veta së shpejti, të gjithë thonë se në fakt do të jenë zgjedhjet e Amerikës, ato që do të vendosin edhe për të ardhmen. Ka vetëm një pyetje të madhe dhe më pas shumë më të vogla. Pse emri Donald Trump hap kaq shumë debate dhe pse bota i druhet rikthimit të tij në pushtet apo të paktën kështu duket? Ne kemi kontaktuar me një shqiptar, një marinës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kandidat për Senatin e Shtetit të New Yorkut dhe kryesorja për bisedën tonë është një republikan. Ai quhet Marco Kepi dhe do të bisedojmë me të se çfarë po gatuhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës teksa flasin. Përshëndet zoti Kepi. Fillimisht po e nis duke ju uruar suksese për sfidën tuaj. E kuptoj, Partia Republikane gëzon 21 ulse në Senatin e Shtetit New Yorkut që përbëhet nga 63 në total. Cilat janë ambicjet e Partisë Republikane në këto zgjedhje? Kryesoria është ligji në vitet e kaluara që demokratët kanë marrë majorancën, kur unë punosha për senator Mari Gollin e bashkë majorancën me votën e tij, pra ishim me një vot majorancë si republikan. Dhe që momentin që demokrat e fituan e majorancën në Senat, e kanë hek ligjin i thonë bail reform, që kur policia ka një kriminal, dhe që ta majnë aty në burg dhe sa gjykohet, e lëshojnë brenda 2 orësh. Ky është njërë pikat kryesore, pika dytë është emigranta që po vinë ilegalisht nga Meksika, dhe taksa paguajt e New Yorkut po paguajnë gjitha shpenzimet e tyre, dhe ndërkohë po zjerrin jashtë ato veteranë që kanë luftuar për Amerikën, që janë kënë për hotele që po i paguajnë shteti, i kanë zjerrur jashtë, duke i zëvendësuar me imigrantë që kanë ilegalisht. Por kanë ndodhur shumë gjëra që demokratët po bëjnë pothuajse kundra interesave të Amerikës dhe i ka çuar në peshë pothuajse gjithë popullsinë. Dhe ato demokratë që çdo herë kanë votuar për demokratë në votimet e fundit që i kishin për governator në New York para një vitit, që republikanët zakonisht humbin me 1 milion vota, diferenca ishte shumë e vogël, nuk ishte as 300.000 vota diferencë, por që ishte një bum shumë i madh për një shtet as liberal si New York, që çdo herë kanë garantuar me fitoren demokrat, nuk e kanë më garantuar me fitoren siç kanë pasur në shkumën. Ja, kuptoj. Ju jeni dekoruar edhe me medalje nga presidenti Donald Trump. Besoni se do të jetë ai fituesi i këtyre zgjedhjeve, ndërsa është edhe në rrugën e zyrtarizimit si kandidat republikan për zgjedhjet e nëntorit? Ajo s'diskutohet. Çdo primary ka fituar presidenti Trump dhe gjithashtu në votimet general që do të jetë kundër presidentit Biden, ne e shohim një fitore shumë të madhe
dhe ka premtuar që do vinë në New York, që asnjëherë një kandidat republikan nuk bën fushat në New York, sepse disa shtete në Amerikë çdo vit është garantuar me për një në parti ose partinë tjetër. Dhe Trump ka zgjedhur që të vinë dhe në Bronx, muajin e ardhshëm në që të bën fushat për qytetarët e New Yorkut, pra të vinë një president ose një kandidat për president republikan në Bronx, që zona më liberale e shtetit New Yorkut, kjo difton se ka ndryshuar shumë niveli politik në shtetin e New Yorkut. Në fakt që në hyrje të kësaj bisede së bashku, e shtruam edhe pyetjen se pse emri Donald Trump hap kaq shumë debate dhe pse bota i druhet rikthimit të tij në pushtet, nëse kjo që po përjetohet është druajtje. Si përgjigjeni ju kësaj pyetje? Unë mendoj se me presidentin Trump bota është më sigurt, ka më pak luftra, ka më shumë paqë. Unë, siç e the edhe në fillim, unë jam pjesë e ushtrisë amerikane, jam United States Marine, dhe momenti që Trump ju bërë president, ne kemi baruar përtuj se stevidin është arake dhe gjitha luftat u pushuan. Tashme në botë po shef trazira në Ukrajinë, në Izrael, në Afrikë, Kina me Taiwanin, pra ka shumë rrëmuj që pëndohen dhe për botë, sepse nuk e shohin Amerikën ashtë të forë se ko ishte presidenti Trump dhe e kanë kryu hapsin kundështarve të Amerikës dhe atyre që kryojnë trazira në botë, që të bëhen si duhen ato sepse nuk e kanë frikën e Amerikës se kishin ku ishte presidenti Trump. Dhe jam i bindur se kur të fitohen presidenti Trump, gjithë të shtete do mendojnë dy herë dhe besoj se do zgjashën shumë të luftra. E kuptoj, duket se gjithë bota i ka këtyrë sytë nga Amerika edhe pret me interes të madhë fituesin. Ju keni një ide se çfarë zgjidhje konkrete mund të jap zoti Donald Trump të gjitha këtyre konflikteve që janë në botë dhe në fakt po e rrezikojnë ndjeshëm sigurinë në botë? Ai është biznesmen, kështu që shumicën e vendimeve ose deals ai bën tavolinë, pra nuk është e duan për atë që të fillojë një luftë, që të mbyllë një luftë tjetër. Ai shumicën marrëveshjeve do të bëjnë tavolinë, do ulet me Putin, do ulet me lidera të tjerë, do ulet me kundërshtarët, dhe thonë okay, këtu do ndalemi, këtu do fillojmë. Ashtu kemi besimin tek ai sepse kemi pasur të shkumen që me telefonata i ka kryer shumicën e problemeve ose i ka shmangur problemet për të filluar. Do doja të ndaleshim pak në këtë bisedë edhe tek rajoni jon, tek Ballkani Perëndimor, duke qenë se ka pasur gjatë periudhës së fundit edhe shumë fërkime midis Serbisë dhe Kosovës, tensione të vazhdueshme. Mendoni që do të ketë vëmendje zoti Trump edhe për të zgjidhur këtë situatë që duket se po mundohen të mbajnë një barazpesh edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë moment edhe Bashkimi Evropian, por ende nuk i është dhënë zgjidhja? Neve në ushtrinë mësojmë për proxy wars, pra janë zona që i përdorë një superfuqi kundra një tjetër është për të bërë rrëmuje ku luftojnë njëri tjetrin indirekt. Ashtu fatkesisht është dhe Kosova nëpërmjet Amerikës dhe Rusisë. Unë mendoj që gjë më e mirë që mund të bëjmë ne si shqiptarë për në rajon të ndihmojmë njëri tjetrin, mos ta sulmojmë as presidentin Biden dhe as kandidatin për president që ishte Donald Trump. Unë i kam parë në të shkumen ku kryeministri i aktualisht i Kosovës ka dalur haptas të mbështesin Joe Biden dhe kundra Trumpit, dhe për mendimin tim jemi shumë vegjël si shtet dhe nuk na takon neve të marrim bëjmë dallime, do të mbështesim një kandidat kundra një tjetër, por duhet presim kush fitojnë dhe të punojmë me atë person, sepse nuk duam që një kandidat pothuajse po fiton Trumpi nëse ai ka tashmë kuptimin e keq ndaj Albinit, mos ta përdorin atë si hakmarri kundra atij që Athena e faj, si më thonë, gjithë peshën e merë popullit shqiptarë. Pra mendimi më e mirë është që politika shqiptare të mbështesin kush do që të fitoj, që gjithë mund të kemi në krah Amerikën kundër armiqve tonë. Në fakt, kjo është gjëja më e mirë për të bërë. Edhe njerë, suksese, faleminderit për lidhjen e drejtë për drejtë në këtë moment të se me siguri jeni në punë shumë orë pas Shqipërisë, ne jemi një orë të vonë. Faleminderit për juve dhe shpresoj të jemi prapë në Shqipëri. Opozita vijoi edhe këtë të njëjtën aksionin e saj në parlament që detyroi drejtuesin e seancës të ndiqte të njëjtën strategji të kalimit të mjerëshëm në votim, por këtë herë në matjen e prezencës socialistëve u mungoi kuorumi, teksa në sallë ndodheshin vetëm 68 deputet, pavarësisht kësaj nën kryetaria Felaj vijoi me votimin e rendit të ditës, duke injoruar deputetët e opozitës që nënvizonin se në mungesë të kuorumit votimi ishte i pavlefshëm. Nga kaos politik, ku vendi Shqipëris kaloj në kaos aritmetik. Shkaku bë miratimi rendit të ditës të sëndonë se në nisje të votimi të bëjë qartë mungesa kuorumit për 71 deputetësh.
Në sallë ishin vetëm 68 karton jeshil, të pamjaftueshëm për të nisur këtë proces. Mbyllet votimi për prezencën, 68 deputet ngritën kartonat për të verifikuar prezencën e tyre në sallën e kuvendit. Vazhdo me votimin e akteve. Rregulloria e kuvendit sanksionon se kuorumi për çeljen e votimit është të paktën 71 deputet. Por nën kryetari Ermonila Felaj, duket se kishe numëruar dhe demokratët që ndonë se ishin në salë, nuk u bën pjesë e procedurës e votimit për prezencën. Në qovë se keni me raku në votave, uluni, vendos një kartën elektronike të pajisja dhe del numri automatikisht në sistem. Për ndryshe, numri është aji që ju tash dhe që deklaron sekretaria. D'akord? Uluni që ta merë një vesh numre. Kjo kërkesë për të futur kartën mbarte një hile procedurale, pasi ajo aktivizon sistemin që përllogarit praninë e deputetit në sallë, teksa rregulloria bën të qartë se vetëm deputetët që votojnë mund të numërohen si prezencë. Kësisoj, opozita duket se vuri në vështirësi drejtuesin e seancës, e cila gjatë gjithë procesit të votimit nuk pranonte të deklaronte se me sa vota po miratoheshin prej ligjet. Po në kushtet që ju krijoni, unë nuk kam detyrim që t'u jap përgjigje juve që vini për të prishur seancën. 68 deputetët që deklaruan pjesëmarrje në sallë nuk ishin të gjithë socialistë, dy ishin të aleatit PSD, ndërsa dy të PDU-s, forcë politike që po jep mesazhe animi drejt shumicës, ndërsa në radhët e opozitës u pa një unifikim qëndrimi, ku edhe deputetët e Lulzim Bashës nuk pranuan të llogariteshin si pjesëmarrës në votim, duke lënë numrin e deputetëve poshtë kufirit të 71 kartonëve. Ua kam deklaruar numri kolegë që në fillim, sepse pavarësisht sjelljes tuaj, ne arrim të bëjmë kuorum në çdo kohë, këtë duhet ta keni të qartë. Në mesin e kaosit, lajm bëri Elisa Spiropali, ministre e shtetit për marrëdhënie me parlamentin, ftoi opozitën në bisedime për të rikthyer normalitetin në kuvend. Ndonë se takimet me dyert të mbyllura ndërmjet eksponentëve të dyja palëve nuk ka munguar. Besoj jemi shumë afër që të gjejmë një zgjidhje për këtë absurditet. Jashtë sallës Gazmend Bardhi kërkoi nga presidenti mos legjitimin e procedurës së votimit të ndjekur nga majoranca. Si rregull do duhet presidenti i Republikës të jetë dhe të justifikoj rrogën e tij. Është një nga, po themi, procedura që a i kryen në verifikim dhe ne presim njërë të shprehet për ligjin e zonave të mbrojtura, që është kundërshtim me kushtetutën, gjithashtu presim që në paket të kthej ligjet që nuk u miratuan sot, edhe pse u deklaruan të miratuara. Me këtë thirrje demokratët u larguan nga parlamenti, duke marrë 14 ditë kohë për të negociuar normalizimin e situatës, pasi java që vjen nuk ka të parashikuar një seancë parlamentare. Edhe Partia Demokratike Zyrtare përmes Enkelida Libeaj të konsideroi votimin në seancën e sotme në kundërshtim me ligjin pasi nuk ishte kuorum i duhur, po ashtu Libeaj kërkoi nga majoranca që të dërgojë në kuvend për votim projekt ligjin për amnestinë penale. Ai pohoi se Partia Demokratike Zyrtare është gati për ta votuar, por duhet që të mos amnestohen zyrtarët e korruptuar. Thirrja ime është kjo, për majorancën dhe për çdo deputet që projekt ligji amnistis të vendoset sa më parë në rendin e ditës, në seancën e radhës të parlamentit, në këtë formë, siç e prezantoi qeveria, me këtë amendament të paraqitur nga ana jon, pa asnjë amendament tjetër i cili cënon produktin e spakut dhe të gjykatës kundër krimit dhe korrupsionit. Ndaj, thirrja ime është për të gjithë ata dhe në favor të gjithë atyre pjesë të publikut shqiptar që e presin këtë projekt ligjë. Ndaj pres nga kryetaria e kuvendit, nga majoranca, nga përfaqësuesit e qeverisë, që të shqiptojnë publikisht e më pas ta formalizojnë në procedurën parlamentare futjen në rendin e ditës, zbashku me amendamentin e paraqitur nga Partia Demokratike dhe votimin një orë më parë të projekt ligjit të amnistisë. Komisioni Reformës Zgjedhore vendosi që në data 13 dhe 14 mars të zhvillohet një tryezë me ekspertët e ODIR për diskutimet përfundimtare për sa i përket rekomandimeve të ODIR-it, votës e emigrantëve, Hersit dhe propozimet e tjera të partive politike për ndryshimet e zonave zgjedhore.
Me propozimin e bashkryetarit socialist Damian Gjiknuri dhe me miratimin e bashkryetarit demokratin Kelida Libeaj, u vendos që në këtë tryezë të jenë vetëm ekspertët e kuvendit e të partive politike, duke përjashtuar deputetët apo kryetarit e partive politike. Në këtë mbledhje në Komisionin të Reformës së Zgjedhore Online, nuk ishin të pranishëm antarët e grupimit Bardhi Berisha. Në babicë të Vlorës është gjetur një bazë armatimi nga ana efektive të policisë së këtij qyteti përveç armëve të sekuestruara, në mes tyre edhe një snajper. Uniformat blu kanë gjetur edhe targa të shumta si dhe mask silikoni. Në kuadër të këtij operacioni, policia ka arrestuar edhe shtetasin Luciano Deraj, ndërsa po heton nëse këto armë janë përdorur në ngjarjet e fundit në Vlorë. Strukturat e detyrimit vendore të policisë Vlorë, me mbështetjen e forcave speciale RMA, janë përfshirë veprimet thelluara hetimore dhe profesionale për bërë të mundur parandalimin e ngjarjeve kriminale, dokumentimin e aktivitetit të grupeve kriminale, identifikimin e antarëve të tyre dhe vënien para drejtësisë. Falë informacionet të siguruara dhe vërtetuara në rrugë operative për subjektin Luciano Deraj alias Albano, banues në babicë të madhe Vlorë. Në ndërtim nga anë përfyrën e dy veprave të rënda penale të ndodhura disa kohë më parë në qytetin e Vlorës, i cili posedon një arsenal armësh me municione shpërthërare dhe lëndë shpërthyese për dhëgërit të tij dhe personave të tretë, antarë të një grupi kriminal në qytetin e Vlorës, të cilin atribuohet disa ngjarje kriminale. Të gjitha armët i kemi shkruar në ekspertizës dhe janë marrë mos preparat dhe mentë dhe janë prova shkencore të nështrojnë gjitha balistike, teknike, ADN, biologike. Referojmë një ngjarjeve të fundit, kur themi... Referojmë dy ngjarje kriminale që do shprehemi për to në një moment të përshtatshëm, nuk mund të dalim në konkluzion aktualistë. Deputeti socialist Bojar Çela pritet të hetohet nga SPAK për shpërtimin e magazinën e tij në Lushnjë, ku humbën jetën dy punonjësit Babe Bir. Prokuroria e Fierit shpalli mos kompetencë për këtë ngjarje dhe hetimin e saj. Prokuroria e Fierit shpalli mos kompetencën dhe dërgoi në Prokurorinë e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar çështjen e shpërthimit të 1 marsit në Lushnjë, ku humbën jetën dy punonjës Babe Bir dhe u plagosën disa të tjerë, përfshirë edhe deputetin Bujar Çela. Për ngjarjen po hetohen 7 persona, mes tyre dhe deputeti socialist, çka është bërë shkak që dosja të përcillet në SPAK. Ai po hetohet për veprat penale, shkelja rregullave të mbrojtjes në punë, ndërtimi paligjshëm dhe shkatrimi pronës nga pakujdesia. Ndërkohë të enjtën doli para togave të zeza në gjykatën e Fierit për vlerësimin e masës së sigurisë sipërmarrëse i punimeve në magazinën e shërbimeve të deputetit të Lushnjës Bujar Çela. Leonard Gjini, personi vetëm i arrestuar për këtë ngjarje, ka mohuar akuzën e ngritur ndaj tij për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë me pasoja të rënda. Mësohet se sipërmarrëse ka deklaruar se kishte lidhur kontratë të rregullt me deputetin për të ndërtuar magazinën, por kompania e tij nuk e kishte nisur punën. Sipas Leonard Gjinit, punëtorët që ditën e shpërthimit të ndodheshin në objekt nuk ishin të kompanisë së tij dhe as që i njihte ata. Biznesmeni ofroi garanci pasurore që hetimi ndaj tij të vijonte në gjendje të lirë ose në arrest shtëpie, por gjykata e Fierit veproi sipas kërkesës së prokurorisë, duke mbajtur Leonard Gjinin në arrest me burg. Ndërkohë, për 5 zyrtar të bashkisë së Lushnjës, gjykata vendosi pezullimin nga detyra dhe ndalimin e daljes jashtë shtetit. Funksionet e tyre ishin në kuadër të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit. Ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj kundërshton në gjykatën e posaçme një faturë prej 120.000 lekë të reja. Bëhet fjalë për tarifën e kërkuar nga SPAK për t'i dhënë një kopje të akteve të dosjes. Ish ministri i kërkon gjykatës të detyrojë SPAK-un t'ia jap aktet papaguar më parë. Një tarifë prej 120.000 lekë të rinj është kthyer në moll sherri mes ish ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe prokurorisë së posaçme SPAK. Ish ministrit në hetim për shpërdorim të detyrës në çështjen e sterilizimit, kontratës koncesionar 100 milion euroshe, i është pohuar nga kryesekretaria e SPAK se duhet të paguaj shumën e 120.000 lekëve për të marrë një kopje të akteve të dosjes, bazuar kjo në tarifat e institucionit. Duke mos e pranuar këtë fakt, ish zyrtari i lartë ka depozituar një kërkesë penale në gjykatën e posaçme. Përmes saj, i kërkon gjykatës të urdhërojë prokurorinë e posaçme të jap aktet e dosjes pa paguar shpenzimet procedurale paraprakisht. Këtë të njëjtë ish ministri nuk ishte personalisht në shqyrtimin e kërkesës, por u përfaqësua me avokat. Përmes mbrojtësit, ish ministri Beqa pretendoi se duke qenë person nën hetim, nuk duhet të paguante për aktet e dosjes në këtë fazë dhe se shpenzimet procedurale
mund të paguhen vetëm në fund të procesit. Gjyqtari Erjon Bani shtyu seancën për një datë të re, për të ndihmuar ministrin të paraqesë disa prova në formën e kërkuar nga ligji. Prej nëntorit të vitit të kaluar, ish-ministri i Shëndetësisë Beqaj po hetohet nga SPAK për çështjen e sterilizimit, në masën e sigurisë detyrim për paraqitje dhe ndalim të daljes jashtë shtetit. Gjykata e Tiranës ju dha urdhër mbrojtjeje nga njëri tjetri aktores Elia Zaharia e pasardhësit të familjes mbretërore Leka Zogu i dytë, bashkëshort në proces divorci. Sipas gjykatës, Zaharia dhe Princ Leka nuk mund t'i afrohen njëri tjetrit në një distancë më të afërt se 5 metër, ndërsa Leka mund t'a vizitojë vajzën e mitur jo në praninë të nënës së saj, por të dadës. Një ditë pas publikimit të videos së një përballjeje të dhunshme mes pasardhësit të familjes mbretërore Princ Leka dhe bashkëshortes së tij në proces divorci, aktores Elia Zaharia, gjykata e Tiranës firmosi urdhra mbrojtjeje për të dy palët. Gjyqtari Artan Heridinaj konfirmoi urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes të kërkuar nga Elia Zaharia nga bashkëshorti i saj Leka Zogu i dytë, si edhe urdhër mbrojtje për Princ Lekën nga bashkëshortja e tij Elia Zaharia dhe babai i saj Gjergj Zaharia. Sipas vendimeve respektive, gjykata urdhëron palët të mos i afrohen njëri tjetrit në një distancë më të afërt se 5 metër. Po ashtu, gjykata caktoi një fashë orare për çdo ditë javës në të cilën Leka Zogu i dytë mund të takojë vajzën e tij të mitur, por jo në praninë të nënës së saj, por të dadës. Gjatë shqyrtimit të kërkesave në gjykat, ishte e pranishme vetëm aktoria Zaharia dhe baba i saj, ndërsa Princ Leka zgjodhi të përfaqësohej nga avokati i tij Arani Troshi. Ky është momenti kur aktoria Zaharia dhe baba i saj u larguan nga ambientet e gjykatës. Prokuroria e Tiranës njoftoi të premten se ka regjistruar hetim mbi kallëzimin e bërë nga Princ Leka për veprën penale të dhunës në familje. Verifikime nga prokuroria janë duke u kryer edhe për videon e publikuar, e cila ishte dorëzuar si provë bashkë me kallëzimin e Lekës në polici. Prokuroria përjashtoi veten duke pretenduar se publikimi i videos është bërë para se dosja të mbërrinte në këtë institucion, por njoftoi se ka ngarkuar agjencinë e mbikëqyrjes policore të kryej hetime për këtë çështje në radhët e policisë. Termocentrali i Vlorës do të rivendoset në punë pas 13 vitesh rindërtuar. Megjithatë, për njohës të fushës, vënja në punë e tetit të Vlorës duhet të paraprihet nga një studim për të kuptuar nëse ia vlen ndezja e tij apo jo, referuar këtu Kosovë dhe asaj që do të prodhojë. I ndërtuar gati 13 vite më parë me një vlerë investimi prej 130 milion eurosh, termocentrali i Vlorës pritet të vihet në punë së shpejti. Lajmin e dha pas mbledhjes së qeverisë ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Po pse duhet të kalonte kaq shumë kohë që teci të ndizet? Teci nuk funksionoi, sepse impianti i ftojes, që është një nga proceset më të rëndësishme të një teci, i cili duhet merrte ujë nga deti, nuk arriti dot që të realizonte procesin për cilin ishte planifikuar. Ndonse i projektuar me një kapacitet prej 97 megavatësh, me vënje në funksion, prodhimi do të rritet në plot 350 megavat, duke përmbushur kështu qëllimin fillestar, të zgjidhë çështjen e mungesës së energjisë në situata krizash apo kur nuk ka rreshje. Ne na duhet pa tjetër që të kemi një aset të prodhimit energjisë në jug, sepse të gjithë energjinë ne prodhojmë në verit vëndit, dhe duke prodhuar në verit vëndit dhe flasë për energjinë e pasër hidro, ne nuk logarisim humbjet që kemi nga transmetimi i energjisë nga veriu, nga kaskada, po them tani, në drejtim të jugut, ku kemi edhe një pjesë mirë të industrisë, dhe ku pretendoa që të kemi një pjesë shumë të mirë të industrisë që do të filloj, si që është turizmi, apo si që janë edhe disa nye mjaftë të rëndësishme që lidhen me ndërtimet e fundit. Megjithatë, për njohës të fushës, vënja në punë e tecit të Vlorës duhet të paraprihet nga një studim për të kuptuar nëse ja vlen apo jo ndezja e tij, referuar këtu kostove dhe asaj që do të prodhohet. Duhet të nxjerrë më së pari atë që është më rëndësishme. Sa kushton një megavat i prodhuar në hidrocentralet e Shqipërisë dhe në termocentralin e Vlorës? Vetëm në këtë moment mund të flasim për futjen në qarkullim në rrjet të këtij stacioni të rëndësishëm prodhimit të energjisë elektrike. Projekti për ndërtimin e tecit të Vlorës u financua nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare, Banka Botërore, Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe ajo investimeve. Vetëm për mirëmbajtjen e tij deri më tani janë shpenzuar mbi 16 milionë euro. Shtatë marsi i këtij viti gjen më pak nxënës, mësues dhe natyrisht më pak shkolla që festojnë ditën e mësuesit.
Kamera e ADCNN ka qenë në fshatin Pishe të Fierit, ku shkolla e dikurshme tashmë është kthyer në një ngrehinj që ruan vetëm kujtimet e skaluarës. 7 marsi, dita e mësuesit, e ka humbur kuptimin e saj në fshatin Pishe të Fierit. Shkolla që për vite me radhë kumërgjinte nga zërat e nxënësve, tashmë hesht. Shpopullimi ka bërë që kjo shkollë të mbetet vetëm si një kujtim i së shkuarës, kur fshati kishte tjetër jetë. Ato pak banorë që ka mbetur kujtojnë shkollën e dikurshme dhe gjallërinë që jepnin nxënësit jo vetëm shkollës, por edhe rrugëve të fshatit Pishe. Ashtu si kurse të thonë, që i ka marrë malli edhe për niprit dhe mbesat e tyre që ndodhën në emigrim. Po pse është mbyllur shkolla? Po s'ka fëmijë, s'ka klasë parë, s'ka klasë dytë, s'ka më këtu. O që ka patur më përpara, shkolla, pa lera, ti atëherë. Keni nipër mbesa, ku janë ata? Pa, kemi nipër mbesa, i kemi në Itali. Kjo shkolla nuk funksionon, se nuk ka fëmijë, drejtë. Ka niku, është drejtë zdukes, po të thujse. Uar 28 veta kemi qenë në klasë. Ku kishte këtu nuk shkirje do të në kemë nga fëmijët që kishte. Sot s'ka. Presën të vijë kalamajt, të merë mahtë për kalamajt që kemi në hemë. Ka pa disa mësus. Mësus vendas? Vendas. Ka akoma? Jo. Ja. Fania di. Një pjesë kanë degur, një pjesë tjetër kanë ikur. Edhe pse fshati ndodhet prandetit dhe i rrethuar me toka bujësore pjellore, mungesa e vëmendjes e ka shkretuar këtë fshat. Pas të hezë sytë njëri fare, kishe ferë këshue, ku kishe ferë? Tu ike me qarapet edhe i pyllit ati që vajti dojtë, ti ike kishe kjef, të ike kaluat i të hatë qakal në këndë, vje qakal bre shpi. Edhe ata pak banorë që kanë guxuar të investojnë diçka në fshat, e kanë nxjerrë atë në shitje. Mësuesit festojnë me të shumë dhurat ashtë sot festën e 7 marsit, por pengu i tyre mbetet vlerësimi për këtë profesion. Artan Uriu ka 36 vite si mësues dhe sot ndjeti ke qardhur që shumë kolegë të tjerë kanë braktisur këtë profesion për një pun tjetër më të mirë paguar. Si çdo 7 mars, dhuratat për mësuesit, shërbëtorët e dijes, mbeten thuajse të njëjtat, madje nuk kanë ndryshuar shumë ndër vite, edhe pse kanë ndryshuar brezat. Na pëlqen kur nxënësit sjellin një dhuratë simbolike, siç janë trëndafilat, siç është një lule, një libër, një bllok, sepse arsimi është arsim. Po ndër vite si kanë ndryshuar këto dhurata? Këto dhuratat pak a shumë, paktën brezi im, edhe versioni nxënësit dhe ndaj mësuesit ka qenë i tillë respekt lule, libër, një bllok, një çokoladë, një diçka simbolike, gjithmonë flasim thjesht për të mos na harruar dhe ne për këtë jemi shumë mirënjohës. Mirpo në shkolla mungojnë në 4 vitet e fundit afro 2000 arsimtar, shkaku është rroga e tyre. Është punë fisnike. Kjo është më së veçantë. Por për hir të vërtetës, është pak paguar, ose jo i mirë paguar. Është krijuar gabimisht koncepti që fëmia pa tjetër duhet vinë në gjimnazë, duhet shkojnë në fakultet. Tani pse duhet shkojnë një fëmi që mbaron vitin e parë ai me zimer 1-5-6 dhe pse mos ngrihen, se në gjithë botën flasim edhe profesionet e të ndryshme për të cilat njeriu ka nevojë. Dikush ka qejf të bëhet edhe berber, dikush në elektrout, dikush në marangoz. Këto të gjitha do specifikojnë që mbas marrimit të vitit të parë do pyetë nxënësi. Ti me këtë niveli e këtu. Madje disa mësuese kanë braktisur profesionin për të punuar aty ku ka më shumë të ardhurë. Largimi i tillë është masiv, gjithmonë them për problemin e pagesës. Mësuesët kanë ndryruar profesion bile këtu brenda në Tiranë. Mund të jenë larguar nga profesioni qarsimtar, po bëjnë një punë që jep të ardhurat më shumë. Në fund fundit, ekonomia është thelbi i jetës. Duhet ta ngrejmë më lart figurën e mësuesit. Mësues Artanit i kanë mbetur edhe pak vite në këtë profesion, për të cilin i vjen keq të shkëputet. Unë kam edhe 4 vite për të mbushur ciklin 40 vjeçar, sinqerisht ndjej nostalgji, është një jetë e tërë në arsim, nuk më vjen keq që jam lodhur, nuk më vjen keq që nxënësi edhe më ka lodhur ndonjëherë, edhe më ka mërzitur, edhe më ka shqetësuar, por më vjen keq që po do largohem nga arsimi. E vuajm sinqerisht, nostalgji.
Në ditën e mësuesit, kryeministri Sali Berisha nga dritarja e banesës së tij ju ka bërë thirrje të gjithë arsimtarëve që të ngrihen kundër pushtetit. Berisha mendon se qeveria e Edi Ramës gjatë viteve në pushtet ka shkatëruar sistemin arsimor duke sjellë në vëmendje edhe rezultatin e fundit të PISA-s. Në këto vite, sektori që psoj agresionin më të rënë, më barbar, që ndjeu pasojat e të mërshme të sektit antishqiptar i Lindja, është arsimi. Sot është ditë dhimshme për arsimin tonë, basi ky 7 mars gjenë këtë arsim me 720 shkolla, filloje në nëndjetare dhe gjimnaze, më pak sot është një dit flamuri në gjysëm shtiz për arsimin shqiptar, sepse PISA e këti viti që përfshinte 8 vitet e sektit të rilindjes në pushtet, shënoj për fatin ton më të keq rënjen më të madhe në botë të cilësisë arsimit. Shtëpia e ish-komandantit të ushtrisë qirimtare të Kosovës Sulejman Selimi është bastisur me urdhër të gjykatës speciale, pasi dyshohet se aty mund të gjenden prova për pengim të drejtësisë. Avokati Selimit kishte disa vërejtje për urdhrin, ndërsa organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë qirimtare të Kosovës e quajti aksionin e speciales si spektakël të radhës. Dhomat e specializuara kanë bastisur shtëpinë e ish-komandantit të ushtrisë qirimtare të Kosovës Sulejman Selimi. Specialja kreu bastiset me dyshimet se në shtëpinë e Selimit ka prova të cilat lidhen me pengimin e drejtësisë, por vetë Selimi nuk është i dyshuar për këtë vepër. Fillimisht vlen theksohet se ai nuk e ka statusin e personit të dyshuar, por sipas urdhrit të gjykatës mendohet se në shtëpinë e tij mund të ketë pas prova të cilat ndërlidhen me procedimet penale për pengim të drejtësisë. Avokati Selimit nuk tha nëse është arritur të gjenden prova, por shtoi se do t'i drejtohen dhomave të specializuara, pasi ka disa vërejtje për urdhrin e bastisjes. Ne i kemi disa vërejtje në vetë urdhrin, mendojmë se nuk është lëshuar në përputhje me dispozitat ligjore, e përmërshëm i cenon edhe disa të drejta kushtetuse të personave, sepse nuk mund të cenohet privatësia një personi me një urdhër të gjykatës nësaj se ka statusin e personit të dyshuar. Organizata e veteranëve të luftës së UÇK reagoi pas bastisjes së shtëpisë së Selimit, duke thënë se ky ishte spektakli i radhës nga dhomat e specializuara. Gjatë ditës është raportuar se është bastisur edhe shtëpia e Redin Kuçit, ish ministri i drejtësisë, por ai e ka mohuar një gjë të tillë. Mosimdhënësit më të dalluar morën mirënjohje në Prishtinë në një ceremoni ku ishte i pranishëm kryeministri Kurti dhe ministri Arsimit Nagabci. U tha se misioni i mësuesit është më fisniku dhe po kujdesen për ngritjen e vazhdueshme të nivelit profesional të mosimdhënësve. Në Prishtinë është mbajtur manifestimi për nder të ditës së mësuesit ku mosimdhënësit u nderuan me mirënjohje, si dhe u nda çmimi vjetor Shaban Jashari. Kryeministri Kurti foli për rolin e rëndësishëm të mësuesit, ndërsa tha se çdo kush që ka besim tek misioni i tij përfshirë dhe vetë mësuesin e do atë dhe unë vetë. Mësuesi është shtylla mes autoktonisë vendore dhe dijes botërore. Nëse ne kemi respekt për mësuesit, ne kemi të vështirë ta lëmë pas dore projektin e shtetëndërtimit dhe virtytin republikan.
Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë. Ministri i Arsimit Arbëria Nagafci tha se po kujdeset për ngritjen e vazhdueshme profesionale të mësimdhënësve. Vetëm në 3 vitet e fundit janë trajnuar gjithsej 16959 mësimdhënës në 172 programe të ndryshme të trajnimeve, që nga mbështetja për trajnimet për kurikul e deri tek ato që adresojnë programe të ndryshme, qofshin programe të cilat janë themelore apo plotësuese në bashkëpunim edhe me partnerët tonë vendorë ndërkombëtar. Si vjet çmimi Shabani Ashari ju nda 4 mësuesve që vinë nga komunat Istog, Obiliq, Prishtinë dhe Rahovec, kurse mirënjohje morën gjithsej 28 mësimdhënës. Rusia ka paralajmëruar se konflikti në Ukrainë mund të përshkallëzohet në një luftë në Evropë. Janë ushtarakët e lartë rus, të cilët paralajmërojnë një situatë të tillë. Ata fajsojnë influencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të aliatëve të saj, ku sipas tyre po kryejnë luftë hibride ndaj Moskës. Konflikti në Ukrainë mund të përshkallëzohet në një luftë të plotë në Evropë. Është ky paralajmërimi që vjen nga generali ushtrisë ruse Vladimir Zarudnitsky. Duke folur për agjensinë shtetërore të lajmeve RIA, generali rus tha se probabiliteti që forcat e Moskës të përfshihen në një konflikt të ri po rritet në mënyrë të konsiderueshme. Mundësia e një përshkallëzimi të konfliktit në Ukrainë në një luftë në shkallë të gjerë në Europë nuk mund të përjashtohet. Burimi kryesor i kërcënimeve ushtarake ndaj shtetit tonë është politika antiruse e Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve të saj, të cilët po kryejnë një lloj të re lufte hibride për të dobësuar Rusinë. Komentet e Zarudnitskit vijnë në një kohë kur Perëndimi po e gjen të vështirë të ndihmojë Ukrainën me më shumë armë dhe financim pas kundër ofensivave të dështuara të Kievit dhe pasi forcat ruse kanë marrë disa qytete të rëndësishme në fushën e betejës. Zarudnitsky mbrojti një sër ndryshimesh në mënyrën se si Rusia organizon ushtrinë dhe sigurinë e saj, duke vënë theksin tek mbështetja më e madhe tek ata që i quajti vendemike për të siguruar interesat e Rusisë dhe për të konsoliduar të gjithë shoqërinë rreth nevojave të mbrojtjes. Kina paralajmëron antarësimin e Palestinës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, kështu ka deklaruar ministri i jashtëm i Kinës Yang Gi në konferencën për shtypë përballë gazetarëve, e cila i paraprin hapjes së punimeve të parlamentit. Okupimi i afatgjatit të territoreve palestineze nuk mund të ignorohet më. Kina mbështet kauzën palestineze dhe të drejtat e saj legjitime si komb, tha zyrtari i lartë kinez. Ai shtoi se shpresa është që Palestina të bashkohet plotësisht Kombeve të Bashkuara. Ftesa është për disa antar të Këshillit të Sigurimit që të mos krijojnë pengesa. Ministri i jashtëm i Kinës bëri thirrje gjithashtu për një konferencë paqe izraelito-palestineze, e cila do të jepte fund konfliktit disa mujor mes Izraelit dhe Hamasit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Dashur shikues, për zhvillimet më të fundit na ndiqni në adysjen.com, gjithashtu në rrjetet sociale. Nga unë Loneta Prog, në natën e mirë.